mos e deformojmë. Përderisa edhe presidenti francez është dënuar për korrupsion, lërët i Ballkanin që vidhen këto votat në Ballkan, kjo është sikur një që bojnë dy. Po është dënuar për tjetër gjë. Po, francezi. Jo, tjetër ku në i tha. Këtu është problemi i mungesës drejtësisë. Këtu nuk vepron SPAK-u. Nëse dje doli Sali Berisha dhe tha që mbi 600.000 zarfa, nuk e di numrin, po kështu e tha. Jo, ishte për tjetër gjë, ishte për shpërblimet e pensionistëve. Mirë, dhe po me lek. Do të thonë ishte, ishte blerje e legalizuar në fakt. Këtu kur bëhen, dëgjoj, dallimin mes Kosovës dhe Shqipërisë është ky. Kur bëhen në studio televizive akuza në Kosovë, në mënyrë automatike vepron prokuroria. Këtu vëllazë vepron askush. Që se ti akuzon dikan për vrasje, akuzon për vjedhje, duhet mu fut me në ran dhe prokuroria dhe me hetu rastin. Sa i përket kësaj, po them edhe njerë, sot është Sali Berisha, në opozit, edhe Ilir Meta, jemi gjallë, këtu do flasmi, edhe 20 vjet do rrinë pushtet Edi Rama. Po, e vërtet. Edi Rama do të filloj më rëshqit të poshtë, me ra, nga pushteti, atë ditë kur këta dy njerëz largohen nga skena politike. A do ndodhë kjo? Okay. Nuk do të ndodhë.